Gati gjeri. Gati jemi. Zoti Bardhisanca sot për herë të dytë precipitoi në mënyrë të vëmshme. Si do të vazhdojë opozita të mbrojë fjalën e saj por dhe detyrimet që ka ndaj zgjedhësve në kuvendin e Shqipërisë, si do duhet të përfaqësojë edhe duke folur ndonjëherë, jo vetëm duke gjuajtur. Së pari, sot, në një akt të pa precedent, sala e kuvendit të Shqipërisë pa nisur ende seanca plenare, deputetët e opozitës ishin të rrethuar nga garda e Republikës. Ishte mbyllur çdo derë komunikimi që zakonisht përdoret nga deputetët e opozitës dhe kjo solli një kërkesë legjitime tonën për para nisjes së seancës për të nxjerrë jashtë sallës së kuvendit gardën e Republikës. Kjo nisi dhe provokoi situatën fillimisht, ndërkohë që ju e dini që prej javësh dhe unë dua të mbaj qëndrimin tim që do të mbaja në seancë nëse do më ishte lejuar e drejta e fjalës në emër të grupit, ju e dini që prej 3 javësh majoranca e ka futur kuvendin në një ngërç duke pa mundësuar funksionimin normal të parlamentit. Me veprime të pa precedenta, duke nisur nga sjellja e kryetares kuvendit dhe më pas me votime antikushtetuese, kanë marrë vendim për të asgjësuar opozitën në parlament. Kur në historinë e parlamentit nuk ka ndodhur që kryetaria e kuvendit ta shndërroj veten në specialist arkive të një partie duke injoruar kushtetutën dhe rregulloren e parlamentit. Kur në historinë e parlamentit nuk ka ndodhur që kryetaria e kuvendit të hell në votim të drejtat e opozitës dhe kundështari politik, pra shumica parlamentare, të votoj për asgjësimin e tyre. Kur në historinë e parlamentit nuk ka ndodhur që të votohet për të rëzuar kërkesat për komision hetimor, pa i dhënë të drejtën dhe mundësinë opozitës për të folur dhe për të shpjeguar kërkesat e saja për komision hetimor. Kur në historinë e parlamentit nuk ka ndodhur që majorancat i ketë diktuar opozitës se me kë dhe si duhet përfaqësohet në komisionet parlamentare. Kur në historinë e parlamentit nuk ka ndodhur që majoranca të rrëzoi brenda një viti 8 kërkesa për komisione hetimore pa dhënë asnjë shpjegim, pa bërë asnjë përpjekje për të gjetur konsensus. Kur në historinë e parlamentit nuk ka ndodhur që 31 deputet të opozitës të përjashtohen pse nuk pranojnë poshtërimin që po tenton t'i bëj majoranca në sallën e kuvendit. Po pse e bën majoranca këtë sjellje, se është e fortë? Janë shumicë në popull, apo janë duke qeverisur mirë? Jo, e bëjnë sepse janë të mbuluar çdo ditë me skandale korruptive dhe duan të shuajnë zërin e opozitës në parlament. Jua kemi bërë të qartë dhe duan në emër të grupit parlamentar të PD-s ta përsërisë në mënyrë të prerë. Ne duam që parlamenti të funksionojë normalisht. Por kjo nuk varet vetëm nga opozita, kjo varet edhe nga majoranca. Ajo duhet heq dorë nga aktet e provokimit ndaj opozitës, të respektoj të drejtat e saj kushtetuese. Do duhet heq dorë nga sjellja sikur mandatet tona parlamentare i kemi dhurat nga Edi Rama. Në fakt, mandatet e opozitës janë mandate sakrifice që janë fituar me votë të qytetarëve të ndershëm duke patur përballë jo thjesht Partinë Socialiste, por bandat më të rrezikshme të krimit organizuar që na i vuri përballë në fushat Edi Rama. Prandaj majoranca duhet heq dorë nga loja për të mos lejuar opozitën të përmbush misionin e saj në një shoqëri demokratike. Për çfarë kanë reaguar gjatyre 3 javëve deputetët e opozitës? Kolegët do duhet ta pyesin veten, kryetaria e kuvendit do duhet pyesi veten, sepse ne, deputetët e opozitës, jemi detyruar të ngjitemi lart tek vendi i saj i punës për të mos lejuar që ajo të bëj punën e saj. Sepse kryetaria e kuvendit nuk po lejon opozitën të bëj punën e saj. E për sa kohë ajo dhe majoranca i njeh të drejtën vetes që të mos lejoj opozitën të bëj punën e saj, nuk mund të pretendojnë që ne opozita t'i lejojmë që ata të bëjnë punën e tyre. Për çfarë jemi detyruar ne të mos lejojmë funksionimin normal të parlamentit? Janë 3 kërkesa
thellësisht minimale. Së pari, kryetaria e kuvendit duhet ndërpres më një herë ndërhyrje në punët e brendshme të grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Do duhet të respektoj rregullorin e parlamentit, të respektoj vullnetin e deputetëve të opozitës, të respektoj opozitën nëse dëshiron që dhe ne ta respektojmë si kryetare e parlamentit. Nëse ajo ka vendosur ta trajtoj veten si specialiste arkiv protokolli, atëherë nuk mund të qëndroj e ulur në karrigen e kryetares kuvendit. Së dyti, do duhet të lejoj më shumë se 50 deputetë opozitës të përzjedhin për fajsusin që ata dëshirojnë në komisionet parlamentare. Është e drejt e opozitës të caktoj për fajsuesit që dëshiron. Është e drejtë e opozitës të bëj betejat e veta për të çuar përpara reformat që janë në interes të qytetarëve, pa asnjë ndërhyrje nga ana e majorancës, pa asnjë diktim nga ana e majorancës. Kam dëgjuar seancën e shkuar kolegun tim Çuçi të thotë se reforma zgjedhore qen ka çështje e partive politike. Jo, reforma zgjedhore është çështje e qytetarëve, jo e partive politike. Dhe vullnetin e qytetarëve, përfshir edhe të partive politike si pjesë e shoqërisë, e përfaqësojnë në këtë sallë deputetët e Kuvendit të Shqipërisë.